Një artikull për drogën e Lazaratit është i dyti më i lexuar në agjensinë prestigjioze të lajmeve Global Post. Artikulli me titull Kryeqyteti i drogës nuk është Amsterdami ka pushtuar vëmendjen e mira lexuesve të Global Post, të cilët pas lajmit mbi smogun kërcënues në Kinë, kanë zgjedhur t'ia dedikojnë kohën e tyre pikërisht të rreshtave mbi Shqipërinë. Madje ky lajm ka qenë për lexuesit e huaj edhe më interesant se lajmi mbi armët kimike apo për lindjen e një fëmije nga një nëntëvjeçare. Shkrimi Kryeqyteti i hashashit në Europë nuk është Amsterdami. Paraqet foton nga fushat me marijuanë në Lazarat, shoqëruar nga disa rreshta ku Lazarati paraqitet si një zonë mjaft famkeqe për kanabisin e tij dhe bëmat e tjera të këqija. Gjithashtu citohet edhe policia italiane sipas së cilës fitimet prej marijuanës në këtë fshat arrin në 6 miliard dollar. Edhe pse policia lokale kundërshton këtë shifër, shqiptarët pranojnë se prodhimi i marijuanës po lulzon. Edhe gazeta e njohur gjermane Frankfurter Allgemeiner Zeitung këto ditë ka ribotuar reportazhin e Deutsche Welles për Lazaratin.